Invazija e Rusisë në Ukrainë mund t'i sjellë NATO-s 2 anëtarë të reja. Finlanda dhe Suedia kanë paralajmëruar se janë gati për të hequr dorë nga statusi i tyre neutral dhe për të kërkuar anëtarësim në aleancën ushtarake. Kjo kthes sinjalizon një epokë të re. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Dy vendet nordike, Finlanda dhe Suedia, janë të palidhura ushtarakisht së paku që nga lufta e dytë botërore, edhe pse të dyja janë bashkuar programit të partneritetit të NATO-s për paqe në vitin 1994 dhe kanë kontribuar në misionet të udhëhequra nga NATO-a, qoftë në Ballkan, Afganistan apo Irak. Si vende jo antare, Helsinki dhe Stockholmi nuk e kanë garancinë e NATO se sulmi ndaj një aleati do të nënkuptonte sulm ndaj të gjithëve. Dhe pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia, ata kanë nisur ta rimendojnë jetën e tyre jashtë NATO-s. Një sondazh i kryer nga kompania uvede në Finland në muajin mars ka gjetur se 62% e finlandezëve e mbështesin anëtarësimin e vendit të tyre në aleancë. Për krahasim, në vitin 2017, kjo shifër ka qenë 21% dhe nuk është luhatur shumë me dekada të tëra. Në Suedi, ndërkaq, sondazhi i kompanisë Kantor Sifo ka treguar se 59% e suedezëve favorizojnë anëtarësimin në NATO, sidomos nëse Finlanda i bashkohet asaj. Kryeministrja e Finlandës Sanna Marin ka thënë më 13 prill se vendi i saj, i cili ndan mbi 1300 kilometra kufi me Rusinë, do të marrë vendimin për anëtarësinë në NATO brenda javësh, jo muajsh. The difference between being a partner and being a member is very clear and will remain so. There is no other way to have security guarantees than under NATO's deterrence and common defense as guaranteed by NATO's Article 5. Derisa Finlanda mund të jetë gati brenda ditësh, ministrja jashtme e Suedisë Ann Linde ka thënë se Stockholmit mund t'i duhet më shumë kohë. We are not there. We have the analysis. We are not going to make any decision without a thorough analysis. That's how we work in Sweden. Thank you. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka thënë se është e mundur që Finlanda dhe Suedia të anëtarësohen shumë shpejt, por aleanca ushtarake nuk ka komentuar se si mund të duket një proces i tillë i shpejt. Leo Michel, ish drejtori i politikave të NATO-s në Pentagon, thotë se marr parasysh bashkëpunimin e gjatë midis dy vendeve aspiruese dhe NATO-s, procesi i negociatave të anëtarësimit do të shkurtohet, por anëtarësimi formal do të varet nga ratifikimi që duhet ja bëjnë të 30 vendet ekzistuese të NATO-s. Michel, i cili tani vepron si bashkëpunëtor i Këshillit Atlantik, ka folur për ekspozen. Finland and Sweden, they know NATO very well. NATO knows them. Let's assume that those negotiations could be compressed into a month or two. The larger unknown is how many months will it take for all 30 allies to ratify through their parliament or through their government, all of the 30 countries. Some of them have different procedures for doing it. And that's a large uncertainty. My best guess is that it would be difficult to do that by the end of 2022, but not impossible to do before, say, the spring of 2023. Rusia ka paralajmëruar pasoja për NATO nëse lejon anëtarësimin e Finlandës dhe të Suedisë. Aleanca ushtarake e NATO-s është formuar në vitin 1949 për t'ju kundërvënë perandorisë sovjetike në Evropë. Sot Rusia pretendon pa asnjë bazë se zgjerimi i NATO-s paraqet kërcënim për sigurinë e saj. Kjo ka qenë edhe një nga arsyet që ka përmendur presidenti rus Vladimir Putin përpara se të nisë pushtimin e Ukrainës më 24 shkurt. Ukraina ka shprehur hapur aspiratën për anëtarësim në NATO. Colin Wall nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare thot për ekspozen se është pikërisht agresioni i Rusisë në Ukrainë ai që po shtyn Finlandën dhe Suedinë në krahët e NATO-s. Sipas tij, pushtimi i paprovokuar i Ukrainës është duke ndryshuar politikën e neutralitetit ushtarak në rastin e Suedisë pas më shumë se 2 shekujsh. Russia's actions in Ukraine have been so appalling, so egregious, that they have
almost eliminated this mindset in Finland and Sweden that Russia won't one day also attack them. I mean, they've attacked a peaceful neighbor. That's what happened, and that's what Finland and Sweden are to Russia as well. So basically, Putin's actions by being so brazen and brutal could upend decades or even centuries of official Finnish and Swedish foreign policy. Nëse Finlanda e bashkohet NATO-s, kjo do të thotë se kufiri total toksor midis teritorit të NATO-s dhe Rusisë do të rritej për më shumë se 2 fish. Sipas të dhënave në webfaqen e NATO-s, kufiri toksor i Rusisë me vendet anëtare të NATO-s aktualisht është 1215 kilometra i gjatë. Me antarësimin eventual të Finlandës në NATO, ky kufi do të rritej për 1340 kilometra, aq sa është gjatësia kufirit Finland-Rusi. Finlanda po ashtu është një nga vendet e pakta evropiane që vazhdon rekrutimin ushtarak dhe gati 1/3 popullsisë së saj të rritur janë rezervist. Leo Michel nga Këshilli Atlantik thotë se zgjerimi i NATO-s me Finlandën patjetër se do ta bënte më të sigurt kontinentin evropian, marrë parasysh edhe aftësitë e saj ushtarake në det, në tokë dhe në ajër. The Finnish military can mobilize 280,000 troops within 30 days. And these are people that have been trained, in addition to which they have a larger pool of reservists to call upon. They have very good equipment, and they've had for years very, very good cooperation with Sweden and with a number of NATO countries, to include the United States. Suedia në anën tjetër nuk ka kufi të drejt për drejt me Rusin, por nëse edhe ajo do t'i bashkohej NATO-s, një gjë e tillë sipas ekspertëve do të lehtësonte operacionet aleancës në detin Baltik, pasi të gjitha vendet në bregdetin Baltik do të ishin pastaj pjesë e aleancës perëndimore me përjashtim të Rusisë. Por zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, ka thënë se zgjerimi i NATO-s nuk do të sillte më shumë stabilitet në Evropë, ndërsa Dmitri Medvedev, antari i Këshillit të Sigurisë në Rusi, ka thënë se nëse Finlanda dhe Suedia i bashkohen NATO-s, Moska do të detyrohet të forcojë mbrojtjen e saj në Baltik, duke vendosur edhe armë bërthamore. Colin Powell nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare thotë se kërcënimet e Rusisë duhet të merren seriozisht, por nuk beson se mund të ketë agresion të drejtë për drejtë. Sipas tij, Finlanda dhe Suedia janë shënjestra më të vështira për Rusinë. You know, we have to take all of these statements very seriously. We've seen what Russia is capable of. But at the same time, you know, just a note of caution that Finland and Sweden are not Ukraine. As we already talked about, they have very capable militaries. They're already very closely aligned with NATO. They're a harder target. So this is something that Russia will be considering. Leo Michel nga Këshilli Atlantik thotë se kërcënimet e Rusisë nuk janë befasi as për NATO-n, as për autoritetet finlandeze dhe suedeze, dhe supozon se si mund të materializohen ato paralajmërime. The Finnish government last week submitted a report to Parliament on the consequences and the procedures of eventual NATO accession. And it states very openly that Russia, of course, will not view this well and may attempt a range of activities. These could be hybrid activities. An example could be, and the Russians have tried this before with Finland, to push migrants across the border, because there's a long, over 800-mile border land border between Finland and Russia. There have been, even in recent weeks, some Russian overflights into Finnish airspace. This has happened from time to time in the past. The Finns are always quick to respond. There could be attempts at cyber intrusion. Duke komentuar kërcënimet e Moskës, Shtetet e Bashkuara si fuqia më e madhe në NATO kanë përsëritur se NATO-ja nuk është kërcënim për askënd që nuk e sulmon. Dëgjojmë deklaratën e zëdhënësit të Departamentit Amerikan të Shtetit Ned Price. We believe that NATO's open door is an open door. And it is up to the NATO alliance to determine, and only the NATO alliance, to determine what its membership looks like.
Nëse Finlanda dhe Suedia vendosin të aplikojnë për anëtarësim në NATO në javët të ardhshme, koha mund të përkojë me një samit të NATO-s që pritet të mbahet në muajin qershor në Madrid. Në atë takim është paralajmëruar se do të hartohet një koncept i ri strategjik për të udhëhequr aktivitetet e NATO-s në dekadën e ardhshme. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Ju vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org, si dhe në llogaritë Radio Son në Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë takohemi javën e ardhshme. Mirëmbëjtje.